Një ngjarje mundshme kriminale u parandalua nga policia në fshatin Balldret të Lezhës. Kanton Arkaj, 67 vjeç tentoi të vriste me armë zjarri ish-dhëndrin e tij, Eduard Çotaj. Sipas policisë, 67 vjeçari kishte pasur një konflikt me ish-dhëndrin, i cili i kishte shkuar në banesë ish-vjehrit për t'u sqaruar. Por Kanton Arkaj, pasi ka debatuar, i ka vendosur në kokë një armë zjarri ish-dhëndrit, por ka ndërhyrë policia duke parandaluar ngjarjen e mundshme kriminale. Ndërkohë, pas kontrolleve në banesën e 67 vjeçarit ka gjetur dhe sekuestruar një arsenal armësh, një mitraloz, dy kalashnikov, një granat dore me ndezës të montuar, 4 krohra dhe rreth 4000 fishek. Policia ka arrestuar në flagrancë 67 vjeçarin, i cili do hetohet për disa vepra penale. Ndërkohë, policia e Fierit arrestoi shtetasin Ushtar Stani, banues në Kurian. Ky shtetas ishte shpallur në kërkim pasi në korrik të këtij viti në fshatin Ngjeqar të Roskovecit kishte dëntuar të vriste një 40 vjeçar. Ky i fundit mbeti plagosur rënë, ndërkohë ngjarja ndodhi pas një konflikti për motive të dobta.